Jemi dhoma 202, futemi brenda. Please. Un. Ta bëj un room touring kësaj radhe. Po je ti kësaj radhe. Okej. Okay. Më vendos dritën këtu të lutem. Ndezim dritat. Wow, çfarë magjistari. Tani dil ti jashtë edhe do bësh kështu sikur sa erdhe. Edhe un do të tregoj dhomën. Okej, okay? Biri derës. Mirë se erdhët në dhomën time. Edhe do fillojmë me room touring, po fillimisht ju them përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në një tjetër video, në një tjetër nga këto videot e bukura për turizmin shqiptar, por nuk do të jetë vetëm për turizmin kjo video, ka diçka shumë speciale që është buri ditëlindje. Shqyr, okej, okay, është udhëtimi për ditëlindjen time, kështu që mirë se erdhët. E fillojmë zyrtarisht me një room tour. Kemi udhëtuar nga Vlora ku bëm videon e kaluar, kemi kaluar Llogaran dhe sot jemi për disa ditë në Dërmi, që është fantastik. Po, ju do ta shihni pak më vonë. Futemi dhoma e sotme është një suite, edhe me si po presja tregoj. E mbyllim derën që të mos kemi zhurmë. Okej, okay, e mbyllim derën. Dua t'ju them para se t'ju flas për dhomën se ne nuk e kemi valixhen me vete, sepse hoteli na mundsoi, domethënë kishte pjesë të shërbimit të tij që kishte një djalë që të ndihmonte me parkimin, që ishte i nënveshëm, kishte edhe pjesën e jashtme, por duke qenë se është dhap, preferuam që makinën ta vendosnim poshtë, edhe ata të ndihmonin edhe me valixhet, kështu që besoj se valixhet do të vinë për pak, edhe çantat e mia, laptopi, ring light, çdo gjë që më duhet mua për të bërë gati edhe për të qenë bukur në video. Kështu që fillojmë edhe t'ju tregojmë që se e kam dhomën bosh. Tu shikojmë një raft që ka varse rrobash, okay. Do vendosen ca gjëra. Këtu kemi rafte, edhe dy falë shapka, kemi një raft për bardh, si nuk duket si mur. Kemi kastafortën për të vendosur lekët, edhe nuk e di, kush shkon në hotel edhe i vendos lekët ka safar? Ka njerëz? Mund të fuzir bijutat, së... A po, kush shkon plash, po shumë e drejt. Ka qarqaf shtes, ka jastëk edhe një pjumino, e shqitoj aty larë, gjithë si pak rëndësi ka kjo. E mbyllim këtë, dhe tani duhet ju them që një nga gjëra që unë kontrolloj gjithmonë kush shkoj në një hotel është tualeti. E kontrolloj sepse nuk e di pse aty mendoj që mund ta shikosh mirë se sa pastër është, kështu që hajde futemi edhe ju bëjmë një toilet tour. Është loxha i madh, ka dushin, shoh peshqir, koshin, dy peshqira të tjerë të pastër, kanë vendosur besoj për fytyrë, dy peshqira trupi, edhe këtu s'ka rob dishan. Një kërkesë ose një pyetje, nëse ndonjëri nga ju e di se pse në Shqipëri nuk vendosin rob dishare në hotele, se unë të paktën nuk e di. Gjithsesi do ta pyes edhe vajzën poshtë. Tjetër gjë, kemi dy sete dentare. Ka shampush, sot nuk e ka sa shampot. Made in Italy. Shishi. Ka edhe sapunin, ka pasta thash të flokësh. Okej, okay, dalim. Ky është e tualetit, mos ndalem në shumë detaje. E du derën. Suita ka një paradhomë. Para dhomë të qojmë këtu? Si dhomë dënje. Një dhomë dënje. Okej, okay, ka televizor, ka të divanin dysh, që më thanë që hapet edhe bëhet një krevat për dy persona, kështu që duhet kishim marrë edhe dy persona tjerë ne, edhe mund t'i akomodonim kollaj këtu. E ka një koltuk, ta provojmë një pse si duke më kështu. Qa mund bësh këtu ndërkohë që kërë me pushime? Apo thjesht kalosh darkën? Qetëso, relaxo. Po. T'lozër shapë për shumë, këtu është vënd ideal për Mauricën për t'lozër shapë po për bashkër të tuaj që lozën dojnë lojtë tjetër. Nëjse njerës, kemi një televizor, një tavolin, edhe këtu kemi një frigorifer, rafte edhe gota të ndryshme. Shikoj gota uj, gota martini, gota vere, etjere etjere, pra një, 2, 3, 4, 5, rafte janë me gota të ndryshme, pas ka dhe gota tequila, po. Shikoj një sa këndi bukur që është kë, është këndi që mua më mungon, haj Maurice, mirë se erdhe. Haj. Kjo është këndi që mua më mungon në shpinë time, që nuk kam një tavolin edhe një pasqyrë në dhomën e gjumë. Edhe këtu do ulem unë, do vendos gjithë këto make-upet e mia, edhe do bëj tualetin.
Tani hajdeni këtu te dhëma e gjumit për t'ju treguar një krevat mbretëror. Nuk e di pse duket si krevat mbretëror me këtë pjesën e aredimit, edhe le ta themi njerëz, le ta pranojmë që te kjo suite aredimi është shumë i bukur. Edhe ngjyrat që ka përdorur, edhe pikturat. Shikoni, nuk shoh para ndonjëherë një dhomë me piktura të tilla. Shikoni, ju prezantoj me një galeri arti, pra ju nuk do të bëni vetëm plazh, po do të shijoni edhe këtë galeri arti shumë bukur, po bësha ka, po vërtet që janë shumë bukur. Është edhe krevati që më shumë i madh duket mua. Shumë i madh. Është më i madh se ç'kemi parë zakonisht. Okej. Okay. Bukur, më pëlqen. Me si po pres që të mbaroj rrugturin edhe të shplodhem pak se kemi bërë 4 orë rrugë me makinë? 4 orë. Këtu kemi balkonin, edhe kemi edhe detin. Ta hapim derën. Një tavolin me dy karike. Sa bukur. Kush e pi edhe shion kafen e mëngjesit, mund ta shijojë me pamjen nga deti. Tani do ta marr pa kamerën unë të tregoj pamjen nëse ulesh këtu se çfarë shikoni. Kjo është pamja që duket nga balkoni edhe në këtë momente po kalon një person në det edhe po ma bën mua zili që unë shpejt e shpejt të ndrohem edhe të shkojmë a la praja. E mbyllim së është super vap jashtë. Unë nuk pëngopem dot me këtë pamjen, dua t'ju flas juve këtu të pasqyra, ndërkohë shikoj këtej që aredimi që nga fantastik ju a them për të dytën herë, bravo, një 10 nga ana ime. Tani, ndërkohë që unë pres që të mbërin gjërat e mia, këtu gjërat personale nga makina, dua t'ju them që unë nuk kam fjetur ndonjëherë në jetën time në dhërmi, mund kem qenë në shumë vende afër dhërmiut, po në dhërmi asnjëherë, kështu që prandaj zgjodha edhe ditëlindjen time ta kaloj këtu. Edhe kemi surpriza në këtë video. Është ndryshe kur unë për shembull shkoj në Vlorë dhe e di se ku mund shkosh edhe çfarë mund të bësh. Këtu në dhërmi unë nuk e di, por sigurisht që i kam menduar para se të vi, jam futur në Instagram, kam parë review, gjëra të ndryshme dhe kam dëshirë që t'i shikoj bashkë me juve. Ndërkohë burri u rehatua. Mauricio. Si ndihesh? Shumë rehat. Ke bërë ndonjë gjë të bukur për ditëlindjen e Adisës? Ti nuk do e gjë, pse mund t'i bëj një kopë më tash? Pse kur thashëm që do e gjë? Po mirë, si do të them unë, se shikoni pak njerëz, më vjen po më pyet se mua do gjë për dhurat. Po tani un kam se dër them jo, nuk dua. Të pyes un kur bëj dhurat ty jo. Jo. Yeah. E po, do të kuptosh që për këtë gjë nuk pyetet. Yeah. Si ne kemi arritur një fal status se tash. Çfarë status je? Po, e pyesim njëri tjetrin çka ke nevojë, çka s'ke nevojë, ku ka surprizave. Tani para se dalim në det, duhet ju të regoj që ne po qëndrojmë tek EBBI Hotel, ose EBI Hotel, si të doni juve. Do t'ja vendos edhe emrin e Instagramit këtu, po në description box ju do të gjeni edhe website-in për të parë çdo gjë që ndoshta unë nuk do t'ja të regoj dot juve, do harroj, por unë do përpiqem sigurisht që ndaj me ju çdo detaj. Dhe është një hotel i ri, është viti i parë që operon në tregun shqiptar, ka vetëm një muaj që është ndërtuar, pra çdo gjë që shikoni është super e re, edhe kjo është një nga arsyet që ne pse erdhëm këtu. Kjo është dalja për në det, ne duke qenë se nuk e njihnim zonën, unë edhe Maurica që si sa bukur është veshë sot me bluzën e re. Po na shoqëron një djalë nga hoteli, nga stafi, deri tek pjesa e detit, po shikoni pak, është 50 sekonda në këmbë, jo më gjatë. Jam ndryshuar, po dua t'ju them që ai seti që kisha veshur me të gjata, se postova një video, një reel së shkurtër në Instagram edhe tha pse me të gjata, ka edhe të shkurtra. Tani hajdeni. T'ju tregoj, kjo është pjesa plazhit, edhe ne para se të shkojmë në det, do konsumojmë drekën se kemi bërë gjithë atë rrugë, kështu që do ham pak. Po jo, bëj pak zili me detin, ne do ulemi këtu. E, pamja që nga shumë e bukur, dhe më thënë tash drekën me këtë pamja në tu prit se nuk duket mirë nga reflektimi dritës, që ka një deti njërës është yllë. Tani po porosisim, po doja të tregoja pak se mbëri për shtypje që çmimet nuk janë shumë të shtrenjta. Krahasuar me çfarë kemi dëgjuar. Për shembull, unë që i konsumoj shumë linguinet me fruta deti, që janë lloj makarone, janë 7500 lekë. E shikoni risotto 7500 lekë, ta mendosh që je kështu. Çiko, buz detit. Carpaccio octabody. Carpaccio octabody që neve na pëlqen 9500 lekë, po fritura? Fritura mixe 12000 lekë. 12000 lekë. Okej, okay, janë çmime normale. Pran detit. Po, janë shumë mirë. Shumë mirë si janë, apo që janë mirë. Okej, okay, porosisim tani.
tregoj tani me qenë se erdhëm në plazh, çfarë kam në çantën e plazhit? Një fjongo, dy peshqira. Ti shtrën peshqirat, edhe ty tregoj se çka kam tjetër në çantë. Okej, vazhdojmë këtu. Këtë çantën me qira fjala, kur kam bler kremrat e skin dressi, ma kanë dhënë dhurat edhe është nga Vichy. Kështu që nëse doni, ndoshta e përfitoni edhe juve. Tregoj edhe kremrat tani me vete, se nuk kam marrë shumë gjëra njerëz. Sot. S'kam betur gjë në çantë, vetëm kjo karta e hotelit. Kisha futur edhe një freskuse. Dhe nuk e hap dot me një dorë, më ndihmo çik Mauricio, e hapa. E hapa. Ja, do bëj fresk në plazh. Një parsyze tjera që nuk e di pse kam marrë dy palë. Edhe të hapim këtë çantën. Këtë çantën e kam blerë te Jumbo. Duhet të ishte 2500 lek. Edhe thot këtu be amazing. Të hapim. Po ndihmon pak Mauricio t'ju tregoj kremrat. I pari është ky këtu, i La Roche-Posay, që është për trupin edhe për flokët. Ky është i Po La Roche-Posay dhe është për fytyrën. Kjo është ja ime preferuar. Edhe ky që ka i La Roche-Posay nuk e dija. Kjo është hidratant ose ujë termal, edhe të freskon, sa ju të keni vapë, edhe bërë shumë mirë për lëkurën. Kam marrë edhe këtë këtu që është Bath & Body Works, këtu e kam blerë që në Oma dhe është dhere mirë për trupin. Shumë po djersi dhe ndjel, për këtë e mbaju. Kam edhe një Huda Beauty falco, nuk është original, po është shumë i mirë, kam blerë në Oma edhe këtë për buzët, kaq. Ja, këtë janë gjitha gjëra që kam marrë sot me vete në plazh, do të futem prapë në çantë. Është shumë vapë njëzë edhe koha është shumë e bukur, kështu që unë do futem me ata kalamaj që përbërtasin aty. Po nisem me juve që t'ju tregoj pak ujin edhe t'a provoj me këtë rast. Shikoni sa bukur. Edhe vazhdojmë deri këtej. Ja edhe ujin. Është pak i ftohtë, ose shumë vapë, nuk e di. Po deti është shumë i pastër. Okej, ka marrë edhe GoPro-n me vete, kështu që do keni pamje të bukura me detin. Përëndësika që është super i pastër. Nuk e kam shumë qef diellin edhe jam futur në hije, por shikoni pak këtu për balë meje. Edhe në hyret lokalit, shikoj gjithkund këtu në dërmi, femën e bananës. Nuk e di se a është një shenjë apo jo, po zjetë të besoj që mos ka ndonjë lidhje me Omanin, sepse jo keni parë në Oman nga videot e mia që ishte i mbushur plot me pemën e bananës, edhe fakti që e gjeta dhe këtu, si me ndonë njërë. Ka ndonjë lidhje apo ndëroj kotë? Unë erdha nga plazhi me vrap në shtëpi për të parë në live stream Vision Plusin, sepse këtu të dhoma hotelit nuk e kap vizionin, nuk e di janë këto paketat promocionale, digitale. Edhe për pak do fillojmë të jemi live këtu. Parë që është në studio Adisa Gjomeno, mirë se erdha Adisa. Përshëndetje Evi, faleminderit juve për ftesën, është kënaqësi të jem këtu. Në studio është jona, ne jemi parë në Instagram. Kjo është gjendja ime në këto momente, edhe kur e shikoj veten, akoma nuk jam mësuar edhe më vjen turp, do mos kur flasë edhe jap opinione, kështu, wow, nuk e di, si jam dukur juve, ma shkruani që komentin poshtë. Erda prap këtu në plazh, është ora 7:20, edhe këtu kam Mauricion që... Je në relax mode, por nuk më premua në intervjistë. Të shkruaj në YouTube. Okej. Më shihni ndryshe krahasuar me më përpara. Ky është outfiti im i ditëlindjes sonte, është një fustan i thjeshtë i zi, po që mungët i ka shumë figurante. Edhe kjo është çanta e shinit, e mbani mend nga holli, 10.000 lek njerëz. Mund të dukeni bukur edhe me kaq. Tani më mungon një aksesor, kështu që prisni pak fare. Është kjo aksesori këtu që shkruan Birthday Girl. Edhe unë do të vendos të pjesa flokve, po vetëm një sekund, se nuk i bidu të dyja njëkosisht. E vendosa në kokë, tani jam gati, nuk do vonohem akoma më shumë, se Mauricio ne kemi gati edhe po pret. Me vajzat e kemi qik qef të vonohemi shumë, kështu që ikim, sepse tani kemi darkën e ditëlindjes. Do zbresi fillimisht këtu poshtë tek hoteli, ka një beach bar edhe... Spo zbulej më shumë, hajdeni. Shikoni sa të bukur ma kanë bërë mua, nuk e di se sa të gjohem, sepse është shatër bani mbrapa. E, Mauricio, të rëgjë që të këndën, se ke?
unë që të marrë një koktejl analkolik, do më thëmë pa alkohol, mërë që të kemë alkohol. Po, unë mora pina kodata. Okej, okay, ta bëjmë një cheers, gëzuar. Ate gëzuar e në qëm vjetë. Faleminderit. Faleminderit dhe të gjithë ju që më keni uruar, se të më po e për ditin e në pak të më bënë, edhe i kam gëzuar për gjithë komentet të uaja, që ju dua, gëzuar, edhe bashkë me juve. Specifika, kjo është për mua, për ty dhe për ndjekësit, specially. Po, mos për kapjove gjë mua që për akëzore ndjekësit? Ja. Okej, këtë tortën duha të falenderoj Ebi Hotel, se Ebi Hotel e kanë ndihmuar Mauricion që ta marri, se nuk ishte ku ta gjente tortën këtu. Edhe faleminderit, na e ke bërë videon më të bukur. E unë kam menduar dy dëshira, njëherë kur festova me prindrit edhe familjen, edhe njëherë sot, kështu që është presim të realizohen. Kaq. Hajde edhe 100. Se kam edhe unë emocione. Hajde edhe 100 vjeç. Dhe dita e dytë e jona në dërmi, duhet ta shijojmë shumë bukur të ditën e sotme, sepse nesër do t'ikim. U zgjuam pak më shpejt se tani që unë po ju flas juve. Konsumuam mëngjesin edhe unë jam kthyer në dhomë, Mauricion e kam lënë në det dhe t'ju tregoj pak veshjen, edhe t'ju tregoj pastaj edhe arsyen se pse jam në dhomë edhe do të qëndroj këtu për një 2-3 orë të mira. Kjo është veshja ime sot. Më shumë doja t'ju tregoj rrobat e plazhit, që është ky body i Shein. E shikoni, besoj që është i zi me këtë pjesën këtu të zinxhirit. E keni parë te holli im, po ja ku erdhi momenti që ta vesh edhe t'ju a tregoj. Tani kalojmë te dhoma edhe t'ju them çfarë do të bëj unë, ndërkohë që Mauricio është në plazh dhe ndërkohë që edhe unë atje duhet isha. Unë do të qëndroj ca orë të mira këtu në dhomë për të edituar edhe për të postuar videon e re për juve. Dallohet që kjo puna ka shumë sakrifica. Tani më uroni punë të mbarë. Jemi disa orë më vonë, pritja të rëgoj saktësisht se sa është ora. Ora është 3 njerës, edhe kam që në orën 11 që po editojt. Do t'a fik tani kompjuterin, sepse po m'hajt shumë buk. Ula këtu që të bëj edhe gjërat gati, sepse dua që të nisem edhe unë të shkoj në plazh. Do fus gjërat që më duhen në çantë, ato që ju e keni parë. Po t'ja të rëgoj që para se dalë në diell, do t'i bëj pak flokët. Bjondja është shumë delikate. Edhe ka nevoj që trajtohet, sidomos nga kripa detit që i bën shumë keq. Këtë dhe jam bërë gati që dje, që festova ditë lindjen. Tani, i bëllim të gjitha këto. Më ishte fshirë edhe një pjesë nga videoja që unë sa po postove dhe u detyrova ula këtu edhe bëra mbylljen e videos. Edhe një kapse për flokët. E këmi lënë edhe Mauricion vetëm, kështu që hajde, nisemi edhe tham edhe drekën. Ja edhe bananet e Omanit që i kemi sjell në dërmi. Tani shkem të shikojmë pak se ku është Mauricio, mbase nuk është mërzitur që e kam lënë vetëm. E shikoj që këtu janë peshqirat tonë, shafkat. Sa bukur. Ja ku e keni Mauricio. Detit sot që janë ta. Wow. Nuk e di nëse ju pëlqen edhe juve dallgët, po mua pëlqen shumë. Hajde. Do ikim direkt ham apo do rrim pak? Ham do një shpejt. Po ham do një të shpejt. Edhe futemi në detë plasa vapa. Po. Makaronat i bënin shumë të mira, kështu që unë dua prap makarona. Aha, dreka gati. Më në fund. Ne mbaruam plazhin edhe për sot, edhe dua t'ju tregoj tani
Shikoni, këtu është plazhi. Këtu ku jam unë tani është editorja, edhe në krahun tim të djathtë është hoteli. Po e rrotulloj pa kamerën sepse sa shkojmë në shtëpi sa të lan duhem gati, e di që do të bëhet errësirë, edhe po ju tregoj pak shëtitorin. Është kjo këtu, jemi në perëndim, ndoshta nuk ka mjaftueshëm dritë. Po si që shikoni ka filluar shëtitja. Shoh vajzat bukura që janë veshur po bukure dhe po binecje. Kemi ndaluar në një market edhe dua t'ju tregoj juve, po edhe t'i shoh edhe për kuriozitetin tim se si janë çmimet në një market. Do blej 2-3 gjëra edhe do t'ju tregoj edhe juve se sa më kushtuan. Me lejen e kësaj zonjës ku po blej do t'ju tregoj çmimet. Kjo kullorja? 100 lek. 1000 lek. Kjo molto? 800. 80 lek. Qitosat? 70 lek, 200 lek më shtrenjë. 70 lek, a që ke, a që ke. Ok, po lejti? 70, ja, ja, shiga. Jo, jo, s'kam dyshime unë, mos ki më rakë. Kjesë bë krasimin. Qokolata me, kjo akulloria me mika, 250, ja dhe një albeni. 250. Ok, falim derit. To ishin edhe çmimet mi që nuk na bërtitën të paktën, po na lejuan që ti tregojmë, ajo zonja ishte shumë e sjellshme. Tani unë hoqa letrën e akullorës time, do bëjmë rrugën e kthimit për në hotel, do bëjmë gati dhe shifemi kur të dalim në dark. Pas një 2 orësh të mira që kemi pushuar, kemi fjetur. Tamam, kemi fjetur, bëm edhe dushe dhe u qetësuam, jemi zgjuar, jemi veshur. Unë sërish me kratë gjata edhe ju sërish ma bëni vazhdimisht këtë pyetje pse ri me kratë gjata. Nuk e di. Sorry. Okej, okay, jemi gati për të dalë tani. U lesëm pak kooperoj. Jemi gati për të dalë, unë nuk kam bërë fare make-up, përveç se pak fare të buzët, edhe nuk i kam rregulluar as flokët, vetëm i lash të thahen vet. Ndihesha pak e lodhur, kështu që meqense është nata fundit, hajdeni ta shijojmë pa shumë make-up. Make-up. Hajde, më vetëm hajde. Hajdeni se u lodhëm. Po, e vaj, a do fikën drita tani? Princesa Martelë, edhe okay. Çantën. 10, 9, 8. Edhe çantën. Opa. Me që ma fiku dritën Maurizio edhe nuk patë mundësi t'ju atërgoja veshën time. Kështë fustanin që kam zhjellë të vesh sot, jam në koridorin në hotelit, që që po përpiqem të flasë pak qëhet edhe mos të shqetësoj njeri. Si dhe t'u fustanin, shprej edhe njerë mendimin? Shumë e bukur. Je shumë një njështar, po më thoshte që fustanin është i shkurtër, po gjithsesi justifikimi është, jemi në pushime. Mirëmëngjesi nga dita jonë e fundit këtu në dhërmi. Jemi zgjuar, jemi bërë gati, do të thënë vetëm individualisht jemi bërë gati se gjërat i kemi akoma të hapura në dhomë dhe më duhet mua të merrem tani shpejt e shpejt, edhe pse një pjesë të rrobave të varura të paktën i kemi çuar që dje në makinë. Edhe mëngjesin e kemi humbur sepse Maurizio kishte qejf të flinte akoma më shumë gjumë. Gjithsesi, hajdini me mua të paketojmë bashk edhe pastaj kemi dhuratat. Kam bledhur gjërat kryesore këtu, fjongo, kryra, rath, nuk e di pse marr kaq shumë se asnjëherë nuk i përdor. Furçat e mia po i vendos këtu, janë të gjitha për t'u larë pa përjashtim, ndaj janë futur te kjo plastika. Të mbyll edhe make-up-et këtu, inshallah mi zë të paktën. Po i suri. Të provoj mbyllet. Mbyllet, po, pa problem. Kjo çanta më ka shpëtuar njerëz, më mbledh shumë gjëra. Edhe, është edhe shumë e bukur. Këtu te valigja do vendos edhe këtë kutin me pak vët që ka marrë. Ka marrë këtë çantën e shit, të më thënë qesën plastike. Edhe këtu do vendos gjitha shampot që kemi marrë në vete.
Përfundimisht, kjo qese më ka shpëtuar. Tani kemi ardhur te momenti më i bukur, t'ju tregoj se çfarë kam marrë dhurat. Një pjesë të gjërave i kam marrë edhe me vete, duke filluar që nga dhuratat që më bën ndjekësit në takimin me ta. Kështu që prisni ta marr qesen se po s'kam harruar. Okej. Okay. I mora të qita. Edhe do filloj t'ju tregoj. E hapim të parën që është kështu me qese. Është një libër nga Anton Zdako Çajupi edhe ka një kartë këtu Happy Birthday Adisa nga Anja. Faleminderit shumë Anja. Kalem te një dhuratë tjetër, po e hap të qesën. Librin po e vendos këtu. Tjetra është nga Ergesa. Prisni, prisni. Ergesa ka bërë këtë pikturën shumë të bukur me penela edhe ka bërë në formë zemre. Përveç pikturës ka bërë edhe një tjetër që është këtu. Shkruan Adisa Gjo, 67.8000 subscribers, ndërkohë sot jemi 70.000 edhe mund t'jemi edhe më shumë nëse ju do të më bëni një subscribe, ju lutem. Dhe më ka shkruar edhe A Little Bit of Everything që shkruhet në kanalin tim, subscribe, share, YouTube, emrin tim, username-in. Ka bërë edhe një vajzë bjonde këtu që supozohet besoj t'jem unë. Like, follow, comment, love you the best. Faleminderit shumë Ergesa me Talia. Dhurata tjetër është kjo zemra I love you. Është karamele, si quhen këto lëpirëse karamele? Si kanë emrin? Lëpirëse. Lëpirëse. Nuk e di se kush ma dhuroi, po unë mbaj mend momentin, domethënë nuk i mbaj mend emrin vajzës, po kur isha atje tek takimi me ndjekësit e Kalaja e Tiranës, erdhi dhe ma zgjati kështu me duarë dhe unë thjesht e morë dhe takova vajzën, por nuk e mbaj mend emrin, kështu që nëse ma ke bërë këtë dhuratë, lutem më shkruaj një koment poshtë edhe shumë faleminderit. Tjetër dhuratë që ju momentin kur unë kam marrë këtë dhuratë e keni parë te videoja me ndjekësit, është një bërzelyk. Ja, ky është Brzyliku. Faleminderit shumë. Këto ishin të gjitha dhuratat nga ndjekësit. Gjithashtu unë kam marrë disa dhurata edhe nga disa biznese shqiptare, që një pjesë të tyre i kam ndarë tek Instagrami im. Meqense njërin e mora rrugës që po vija për këtu, po ju a tregoj dhe janë një pal, si kam hapur unë sigurisht, një pal rroba banjo. Janë këto këtu, bashkë me pjesën e poshtme, po në ngjyrën roz. Dhe më kanë sjellë gjithashtu dhe një dhurat tjetër, por që unë këtë kam vendosur t'ja dhuroj motrës, kështu që kur ta hap do ta shikoni, por e keni parë njëherë tek unë. Ta ish ditë ju them. E vendosim edhe këtë këtu. Tu kam dy pako që më kanë ardhur dhurat nga familja Zylfo. Edhe do t'i hapim bashkë, do filloj me paketimin më të madh që është ky këtu. Është një kuti bijuterish, do ta hap tani, ta shikoni. Është një bërzelyk dhe ka një zemër këtu, është shumë elegant. Ta hapim edhe dhuratën tjetër. Është kjo kutia, unë i kam parë më përpara, por ja tregoj juve tani. Dhe ka një tjetër zemër që vendoset te bërzelyku. Më thënë bëhe me dy zemra, ja vendoset këtu. Gjithsesi në një moment tjetër do të ma shikoni edhe vendosur, dua t'i përqafoj shumë gocat, edhe mamin, mami Valin, për dhuratën dhe gjithashtu do t'ju le tani në këto momente, pak momente kur më kam bëritur në shtëpi ditën e ditëlindjes, edhe një tjetër dhurat nga familja Zylfo. Dhe jo vetëm nga familja Zylfo, po edhe nga vjera ime, kështu që ju ftoj ta ndiqni atë dhe kthehemi prapë këtu për t'treguar dy dhuratat e fundit. Si tregoj tani sa e bukur më është bërë shtëpia, shikoni pak me dy buqeta shumë të mëdha me lule. Kjo këtu më ka ardhur nga prindit e Mauricios. Kemi edhe këtë buqetën këtu, që ka ardhur nga familja Zylfo, edhe më ka shkruar Zoti qoftë me ty në çdo sekond të jetës tënde, edhe 100 vite të tjera plot shëndet, lumturi. Të duam shumë familja Zylfo. Jeni dashuri. Edhe më e bukura është që buqetat janë në të njëjtat ngjyra, do të thënë lulet, në të njëjtat nuanca, edhe kanë patur të njëjtën gusta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Këto ishin disa filmime që unë kam bërë ditën e ditëlindjes. Nuk e di nëse ju a thash, po unë këtë vit preferova që ta festoj me familjen.
Se nëse ju nuk e keni parë, mund ta shihni videon e vjetshme ku un kam ndar 25 edhe 26 vjetorin tim dhe në ato momente them që jemi larg. Në këtë ditë mund t'isha duke e festuar me familjen edhe duke qenë se un këtë vit u gjenda për ditëlindje këtu, edhe më kishte munguar festa me familjen, preferova që t'jem me familjen time. Sigurisht nuk bëra ndonjë gjë të madhe, por ama atë çfarë bëra e bëra me njerëzit e mi më të afërt. Edhe tani jemi në këtë udhëtimin çift për juve, për neve dhe për ditëlindjen time. Kalojmë te dhurata e një nga anëtarëve të familjes time, që është motra ime. T'ju a tregoj kartën fillimisht, që shkruan Happiest Birthday to the Pretty Sister Love Atjona. Atjona është motra ime. Kjo kutia e madhe ka një kuti tjetër më të vogël. Shikojeni, janë dy vëth me emrin tim tek njëri, Adisa, dhe me emrin Atjona tek vëthi tjetër. Prandaj ju thash që është një dhuratë shumë e veçantë sepse është një dhuratë e personalizuar. Unë këto i vendosa tek intervista që bëra tek Bjeta në datën 2 korrik. Kjo është dhuratë e motrës time, faleminderit, shumë speciale. Tani, ju të gjithë do më pyesni mua se çfarë dhuratë të ka bërë Mauricio. Mauricio është më brapa. Edhe më thot që thuaj e ti, edhe të mos ta them unë. Para se të vitit lindja ime, unë rri dhe e kujtoj Mauricio se bëj sigurisht në një formë kështu pak qesharake, që po vjen ditë lindja ime dhe kaq ditë dhe kaq ditë që ai të përgatitet edhe të mos më thotë e harova ditë lindjen, edhe pse nuk ka ndonë dhe një herë, po e ngacmoj unë. Kur ditë lindja ime po afrohej, Mauricio po më pyes se po qa ke qef, po qa do doje, qa të pëlqen, qa të mungon, e tjere tjere, se kështu janë disa meshkuj, nuk është se e kuptojnë se shua i mungon nuse, sa po grua, sa po të dashës, edhe rinë edhe e pyesin, po ku një ju pyet, nuk është surpriza, jo. Gjithsesi, ti lëm shakat edhe t'ju them që në këtë ditë lindje nuk doja asgjë tjetër përvece të rikthehem në Oman. Jo, kam thënë shumë herë që bileta është shumë e shtrenjtë, shumë e shtrenjtë. Edhe kur them që është shumë e shtrenjtë, është diku te 1000 euro mojtë? Po. Po, plus minus, po sidomos në periudha ku atje është turizmi, se po shkosh tani që është super vapa, atje është 50 gradë, mund të shkoj edhe 600-700 euro. Diçka tjetër që ua kam thënë është dua të rikthehem në Oman për juve, për të bërë sërish disa video shumë të bukura, por nuk dua të flas shumë për këtë pjesë. Dua të rikthehem që të marr ato lekët që janë mbledhur nga YouTube-i. Gjithashtu dua të rikthehem ditën që të arrim 100.000 subscribers, edhe që un nuk imaginoj dot atë ditën, por po punoj fort për atë ditën, të kem në duart e mia atë play button nga YouTube, që është një trofe shumë i bukur për gjithë këto 2 vite punë që kam bërë. Tani, Mauricio për ditë lindje më ka premtuar, unë nuk kam lek njerëz, nuk kam asnjë lloj leku, nuk më vjen asnjë lek nga YouTube-i, sa do të fitoj unë nga video, a mua këtu në Shqipëri nuk më vjen asnjë gjë. Dhe bashkë me Mauricion kemi vendosur që këtë 27 vjetor mos harxojmë lek për të blerë dhurata, por të kursejmë edhe shpenzimi vetëm që do të bëjmë do të jetë për udhëtimin tonë në Oman. Pra do të kemi një rikthim në Oman, po ju a them një herë mirë të gjithve. Dhe ky rikthim do të ndodh pikërisht në ditën që ne do të shkojmë 100.000 subscribers. Kështu që Mauricio e bëri punën e vet, do të më ndihmoj mua që të paguaj biletën. Tani dua edhe ju të bëni pjesën tuaj, dua ju lutem të më suportoni që të shkojmë sa më shpejt edhe të arrijmë ato 100.000 subscribers, sepse vërtet për mua është një ëndër që mezi po pres realizimin e saj. Edhe jam shumë e sigurt që edhe për juve është diçka shumë e bukur rikthimi im në Oman, sepse akoma nuk keni rreshtur së më shkruari mua në komente kur do shkosh në Oman, kur do shkosh në Oman. Një herë mirë ta them, kemi dhurata ime këti viti, të shpresojmë që do t'i bëjmë 100.000 subscribers brënda këti viti, do t'jetë udhëtimi në Oman. Më ndihmoni, kaq ditë ju them, tani unë do bëj këto gjërat gati edhe na duhet që të bëjmë check-outin nga hoteli. I mbaruam me sukses të gjitha punët, kjo është veshja ime tani, nëse do kem vap për të gjithë ju që më komentoni më nga të gjata, do t'a heqë pesaj dhe do e me kanatjere ose me kondicionerin e majtë. Hajde ikim njerëz, dalim tani. Tani unë e mbylla dhe unë e dhomës time, po mora që kler këtë të hoteli, që të rëgoj edhe një dhomë tjetër, që e dhomë standarte. Edhe ta keni për asur se atë të kemë nga mirë, në keni shkuar gogjat për dhigur e të time, edhe se si funksionon, edhe se si është arredimi, që të shpit e shpit parë se ti kemë një tur. Kjo është një dhomë standarte, tualeti, e pas ka plakën shumë bukur, garderob, raftin për roba, tu me nëse vendoset valigja, kjo është funksioni.
një tavolinë gjatë të gjatë, televizor, frigorifer, kjo që më mungon në dhomën time, vazhdoj ta them deri ditën që do ta kem. Edhe ka krevatin, gjithashtu këto dy dritat, edhe mirë është mund ta pozicionosh si të duash. Një koltuk, Daniel, ti shikon pak panjen? Shiko sa bukur është panja. Ata sa gati në det. Në balkon janë dy karike dhe një tavolin. Edhe gjë më e bukur është kjo pamja detit që dalohet nga balkoni. Okej, okay, hymë brënda. Do të ambyse. Por është super vapo, zoti madh. Dalim shpejt e shpejt, shpejt e shpejt. Unë hotelin ju atregova edhe nuk kam lënë të papar. Edhe tani para se të dalim, pash që këtu jashta ka një motor. Edhe pyeta kush e ka, e kishte menageri. Që unë ta provoj qik. Shikoni sa i bukur është, edhe di çfarë më kujton ky motori kur bënim safari në Oman. Juli është djali që e ka. Juli, përshëndetje. Përshëndetje, është kënaqësi që ju kemi këtu. Merrni bëni xhiro tani. Para se të ikim, edhe ikni pastaj. E ta mbyllim se duat. Okej. Okay. Unë ndërkohë po pres këtu që ta nxjerrin. Kam përshtypjen që do e marrim të dy, nga që është shumë i madh, unë nuk guxoj dot që ta marr vetëm. Jepi. Aventura e radhës në Shqipëri, në dërmi, më saktë. Je i sigur që do më mbrosh? Kujdes! Kam shumë frik. Zot, zot na ruaj. Kujdes, në Shqipëri, di du nërë. Hajde, e të avash. Je, oh, avash. Ori të avash. Avash, se ka frik. Jashtë nuk flas dot, është super vap edhe thash po e bëjmë mbylljen këtu. Ne do të nisemi, do të kthehemi në vlorë tek familjarët e Mauricios. Kështu që këtë video po e mbyll me kaq, uroj shumë t'ju ketë pëlqyer, t'ju ketë ndihmuar. Ky ishte ai udhëtimi jon i ditëlindjes, edhe kalon vërtet bukur këtë ndërmi. Unë nuk kisha që ndonjëherë për kaq ditë edhe me fjetje. Kështu që e kam shijuar, uroj ta keni shijuar edhe ju nëpërmjet videos time. Mos harroni të bëni një like, një koment edhe një subscribe nëse kjo video ju ka pëlqyer. Mos harroni të më dishni edhe në Instagramin tim, sepse gjatë kohës që un jam me këto ushqime, le të themi, ju informoj lidhur me çdo detaj që ju jeni kurioz të dini nga vendi ku ndodhem un. Faleminderit edhe një herë, edhe bashkë do të shihemi në një tjetër video. Pafshim.